gjetet e frytë shlare me gjakon? Shejtan, mori të rejtë, mori. Gjate me, nuk e dia e dini ju, po unë në fakt ka te për simpati për ty. Ju adhuroj. Adhuroj? Jeni plak fisnik, vërtet. Fisnik dhe te për i zhuar. Nuk e dinë kur keni qenë miri. I zhuar keni qenë dhe atër? A zhuar. Po a që zhuar? I zhuar unë dhe ti? Po ta mbaj lafin aty ku më thëtë adhuroj. Po, po. Ma thua në një moshë më që bëjt e... Se ti ishte ajo ko ma te... Po ta adhuroj që... Të me thosh që ta adhuroj... Dhe në tre nuk numuroj e ndot. Mire, mire. Ore, kurse pra te që se ti i zhuar. Ti i zhuar, po. Po jo, dhe me thëtë kam qënë që kështë ta. Kam qënë i prapër, kur kam qënë i vje. Ma bani në fshatë, në fshatë, thoshin a i do bici. E, po ke parë që ma shtrova dhe babam ti mjerë. Po na tregon dhe një histori. E, që shiria të rinja, 8-9 vjetë, shkupton ti? I ku shoku i mingus në pshati, shkojnë Francë, Parisë. E, mirë, për shkollë që. E, ashtu që është edhe aji. Miles po vazhdo me dhe ta do ma shmeni zakonshme se... O Miles po me i tura trija ta pushim po mirë, qka me... E, që ta nga slafin i thashe, ba, o të më qosh dhe mua në Paris të vdes. Me studime, e? Me studime. O të me më tha mua, po ti nuk le do një libro, birë, që do shkollë e larti? Ske maruar të mes, me tha njerë. Po, qka që vetë ndrejt për drejt i lartu, li tha, qatë të tjene. E, me qojnë në Francë, tha, tjo, që pe. Te me hikë si në vendi, ori. Po Parisi, kishe femëra këshu si ti. Kishe nge për shkollu në lek të shui për atëra. Edhe... Po erdi qërëshori që maron dhe viti pari shkollës, këmë të disë mua mban dhe mua të këdhesha më shatë. Edhe thote, baba e kuj e o bimë 5 më vjetë, i thashë më duat tri baba se duat të forcoj juën. Këmë të një? Do të erdi a i shoku im. Po, spi une sapi. I tha që, si duke të temja me mësime, pjoti babajim. Tha, qa mësime, tha? Temja së është në shkollë fare, tha. Një ti i kur tori babaj, ta që më birqani. Një të manë telefon mua. Dhe kjo ti zagar, ti harbash, dhe kjo ve. O, ma bje dëftesën të mardhesh që vetës vetën në shkollë, ose ka tu gjallë nuk të neç, mërë vesh. Isha restorantu me një fshosë si puna jote. Në shoqë, ha? Ja, vërre që kam e këtu ti? Ja, mu kësu e mba nja unë atë. Po në anë atjetër, u friksova, unë kupton ti? Thashu ku të futën a babaj, qështë t'ja bëjnë, qështë t'ja bëjnë? Kur mbi tavolinë, i ke para ato menut, me na i faqe asku ato me plasmas, shkruaj të ratje, shikoj unë lartë, Sup, thosht e 8 franga. Djas, thosht e 9 franga. Edhe një 5-6 ushqimet të tjera me na 10 franga. Një ta marra te, një ta futur zarve, a drekova babaj Gjibri. Nuk pesa, do me tërë. Babaj im nuk di të shqip të lezon të jo frengjisht, ku thoti? Një ta marra te, kur shikojnë atje, shikojnë note e parë 7, 8, 1, 9, 8, 10. Një të asiro aty, po da veti madhër e kam djali me djeta mes Parisit, ata janë gjelosë, zuzu me familin ati shëkuti, mu bëshjeri madhër. Ate sa ti gjelosit e djali me djeta, tha kurse ti, tha, me kënjen, që birë kënje, e kështu që e ti, e më bërë me vërë, e më bërë bërë shkollën, unë aty pasaj më bërë shokën e verë, mua. Ashtu, e? E, po që me shokën e verë, aty Parisit jam pjekur me shokën e verë. I thash unë e, i thash e me nërosa me babani, i thash i futa një menu. Pastaj, bashkë me shokën e verë, u këtëm dy profesora në liceu në Korqës. Për frëngjisht, për gjuhën. A i për frëngjisht, për shqipë, sot mërë në shvare, po që ato për e unë. E, kësu i jeti që për. Po, një pytje tjetër të tisonë. He, ko a filloj, he. Qonë pjo, që. Në qëllirim në Tiranës, nuk e dhja, ke marë pjesë? Që fjallu e ti që për. Po, një pytje, më lindi. Ka marë pjesë në qëllirim e Tiranës,
Unë kam marrë pjesë rrimin e Moskës, moj, Berlinit, moj. Kër rrimë neve do me fortat e huqen në Berlin, unë sa do të kapja në grypa Hitlerin, ja futi kokës. Bami, ja? Se tha, po, me tebe në ajtë hajsh. Këpëta në të se, gria, unë, Po, Tiranë, ja kemi shliruar. Po që na kërnaj që na shi për feste, gjashtë i vetojnë në shtrim, vajtë ma tje, po. Ne veteran të jemi ndarë më dysh në shi. Jemi ne veteran të pëses, edhe ata veteran të pëdes. Ne të partizan pa njërë, ata të Sulema Pashmulleti, atje në kendrë. Ne na fliste Edi Rama, atyre fliste Sali Berisha. Këta nje, Edi Rama atje, na bujna i shalë në qafë, qafë na putë e duar. Po, shpërblime i fa? Respekte për ju duar, tha që keni shliruar Tiranë, tha. Se unë tha këtë Tiranë, tha për ju dhe ta bëj, tha, na një Coca-Cola, tha, se keni luftuar. Na shita që pit Coca-Cola, këndoni në një këngë. Filluam ne, se unë kam kënduar atë këngën në ato mërë ripa-ripa, t'je dhja, po ja. Kam dëgjuar. E ke kënduar në njerë ti? Jo, në, e kam dëgjuar. Nuk e ke kënduar, e? E kjene! Tu ka ty në ato mërë ripa-ripa, këndonë këngë partizane dhe kërnaqë shumë kërë këndonë. A, po si? E i thash una, në në dara 2000 lek që kënduam këngën e. Në dara 2000 lek për këngën, dash una, o t'i shë kujti rama, i dash. Po kam bërë tekstin e këngës, na të marri pari, pa i thashë. Si i thashë, mjef 2000 lekë, po të lekët e tekstit, kush të ti marri, thashë. E ne që ta ja, tha për ju, tha për e bëjnë, tha këtë Tiranë, tha këtë rrugë, tha ja për 10-15 vjetë, unë e maroj, tha, ta këzoni ju, tha. Ashtu, e? Në gjatë e me, po, sa vjetë që ti? E? Sa vjetë që? I ri o 7 vjetë që? Si? E i 7 vjetë që? I ri. Po mirë, atere, për 10-15 vjetë, e këzo për Tiranë. Pa, pa, pa.